Pashallahu në vëllezër të ndëruar. A kina thonë ne kur jemi sprovuar me diçka, Allahu na mjafton neve? A kemi thonë vëllezër të ndëshëm kur të rit ton sprovohen me lakurrici, me vajzat e reja në rrugë, e në shkollë, e në punë? A thua më mjafton Allahu subhanahu wa ta'ala? Kur të ka kaplua fukarallaki, a ke thua më mjafton Allahu subhanahu wa ta'ala? Kur ke shku dhe i ke trokit dërt e mjekve dhe nuk të hapë dera, a ke thonë më mjafton Allahu subhanahu wa ta'ala? Kur jesë provuar dhe jesë provuar dhe jesë provuar, a ke thonë që neve në mjafton Allahu subhanahu wa ta'ala? Lezër, për këtë duhet gjdo herë që ne të kujtëm Allahun e madhë, ti kujtëm për nga mërë të Allahut, se ato në kam mësuar që ne ti mbështet në Allahun subhanahu wa ta'ala dhe në mjafton Allahun subhanahu wa ta'ala, e pastaj Allahu kryon në sebepe që ndikan të më shiron e kështu më radhë, por ajo përqëndrimi, ajo bindja duhet jetë që ne ti nështrona Allahut subhanahu wa ta'ala.